Prokuroria Turke ka lëshuar një urdhër arresti për ish futbollistin Hakan Şükür, i cili është me origjinë shqiptare, në hetimin e nisur për grushin e dështuar të shtetit kundër presidentit Erdoğan. Şükür është akuzuar nga prokurorët si antar i grupit armatosur terrorist, një referencë për grupimin e klerikut musliman Fethullah Gülen. Forcat e policisë kanë shkuar në mëngjes në shtëpinë e tij në Istanbul, por edhe në shtëpinë e babait të tij në Sakarya. Sipas mediave turke, Şükür dhe familja e tij janë larguar nga Turqia vitin e kaluar dhe tashmë jetojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Şükür, i cili ka luajtur për Galatasaray, por edhe për ekipe të tjera europiane, është i akuzuar për përfshirje në puç. Pas futbollit, Şükür hyri në politikë dhe në vitin 2011 u zgjodh deputet për partinë AK të drejtuar nga Erdoğan. Şükür u akuzua për fyrje të Erdoğan në Twitter në muajin shkurt, duke rrezikuar një dënim me 4 vjet burg. Şükür deklaroi në atë kohë se nuk kishte qenë shënjestër presidenti, por sipas prokurorëve ishte e qartë se komentet e tij në Twitter kishin qenë kundër Erdoğan.